Jeta për së gjalli ka problemet e veta për këdo, por të mos preheshi qetëllën e banesën e fundit është një nga absurditetet që pëndollë se fundmi në varrezat muslimane të Shirokës. Në këto varreza nuk ka me vënde për të vdekurit e kësaj zone. Ky ripin gush toke është I vetmi dhe I fundit për të shfrytzuar për varren në Shirokë. Në munges të sipërfaqes së tokës zgjidhje e vetme ka mbetur ajo e hapjes e varreve të vjetra. Asnjë nuk flet për para kamerës, por të pyetur jashtë saj ata pranojnë se nuk ka qenë as pak e lehtë për ta për gjetjen e një hapësire të lirë. Banorët do të detyrohen të shfrytzojnë varret e vjetra familjare për të varrosur aty të afërmit e tyre. Ky është territori për varreza ndërkohë që për ta zgjeruar atë duhet një fond prej miliona lekësh për pronarët e tokës. Megjithatë këto varreza ndodhen rrëz malit, çka e bën të vështirë dhe hapjen e tyre pasi në brendësi toka nxjerr masive gurësh dhe shkëmbi. Në shumë raste punëtorët janë detyruar që t'i hapin varrezat me dinamit për të thyer gurët pasi toka është tepër e fortë. Përveç vuajtjes që kalojnë njerëzit kur I vdes një afërm, tashmë banorët e Shirokës duhet të vuajnë edhe faktin se nuk kanë ku të varrosin njerëjon e tyre. Familjeve që u ndodh fatkeqësi, përveç hillërimit të humbjes të dashurve, ushtohet edhe stresi I gjetjes së një vendi për banesën e fundit.